Përshëndetje dashur miq dhe mirëseerdhët. Jemi live me Pagjurm këtu në Raport TV, duke ju uruar një javë dhe një muaj të mbar dhe më vjen keq që e nis muajin me historinë e një tjetër gruaje e dhunuar, një nën që braktiset, që lihet në rrugë dhe detyrohet të vi të trokasi në një studio televizive për të rrëfyer atë që ka përjetuar, padyshim për të kërkuar ndihmë, po për të përcjell edhe mesazhe të forta. Do të sjellim historinë e një nëne, nëna e dy fëmijëve nga një fshat i Lushnjës, konkretisht nga Dushku i Lushnjës. Ajo është vetëm 36 vjeç dhe quhet Alma Lito, e cila ka ngelur e vetme tashmë me dy fëmijët e saj, pasi babai i fëmijëve e dhunoi, e braktisi dhe e la në mes të katër rrugëve. Përshëndetje dhe mirëse erdhe, e dashur Alma. Përshëndetje. Ma mbjen keq për atë histori që dëgjova sot në zyrë tek sa erda dhe kolegët e mi më informuan për jetën tuaj. Një jetë të jetë vështirë që kur je njohur me babain e fëmijëve. Po, që ditën e parë u takuam, bizetuam nga afër, pëlqyem njëri tjetrin, mbeta me çupën, shtatzane, ky iku, largua po që atë ditë. Do marrë fesh të gjithë të histori. Ajo dashuri që përjetove në ditët e para nuk ishte ashtu. E prisja ndryshe. Ash gjitha njeriu në jetës. Por ai ju dhunoi. Por do një kundërta. Ai që kur që e shtazane që në muajnë e gjasht. Nisi dhuna. Nisi dhuna. Se don të lek pre meja. E dashur Alma. Dhe unë nuk i pja lek. Ai vuri dorë, mbi mua. Që 11 vjetë që ndajta ati e vetëm ka rraur. Ti do ma tregosh dhe do ma rrëfesh gjithë historinë dhe unë do bëjt pa mundrën që ditën e sotme nga kjo studio të lidhem live me babajnë e fëmijëve të tu dhe ma prezentoj emrin e ti. Si quhet ish partneri? Ëngjëllush Tora. Nga cili vend i Shqipërisë është Ëngjëllushi? Ndër Nenas, fshatrat e Libofshës. Që e kap zona e fjerit. Uroj që kjo familje të nëndjeki dhe vet ëngjëllushi të nëndjeki dhe të reagoj ai i pari, pasi unë do tentoj ta marr dhe shpresoj që ai të më përgjigjet nësa ai nuk do më marri gjatë transmetimit të sotëm. Por fillimisht ne do ndjekim një material që kemi përgatitur për historinë e Alma Litos, kësaj 36 vjeçare, nëna e dy fëmijëve, e një vajze 12 vjeç dhe një djali 6 vjeç dhe rikthehemi në studio. Një nën e re ka mbetur e vetme me dy fëmijët e saj të mitur, pasi babai i fëmijëve i ka braktisur. 36 vjeçarja nga fshati Dushku i Lushnjës, Alma Lito, nuk ka asnjë ndihmës nga ish-bashkëshorti i saj, pasi ky i fundit, prej 10 muajsh, është larguar jashtë Shqipërisë. Ishte viti 2014, kur Alma njihet nëpërmjet telefonit me Ëngjëllush Torrën, dy vite më të vogël se ajo, pas bisedave me orë të tëra në telefon. Ëngjëllushi vendos të takohet me Almën në shtëpinë e saj. 36 vjeçarja ende nuk ju kishte treguar familjes së saj se kishte filluar një lidhje dashurie me Ëngjëllushin. Alma pas disa javësh nga takimi me të dashurin e saj, mësoi se ishte në pyetje të ëmbël dhe ndaj këtë lajm, ja komunikoi edhe atij. Ky i fundit nuk e priti lajmin siç 36 vjeçarja kishte menduar dhe i tha se nuk ishte i gatshëm të krijonte familje. Alma kërkoi ndihmë te babai i saj. Dhe ai vendos të bëjë një denoncim në polici për të dashurin e vajzës. Ëngjëllushi ndodhur në këtë presion, vendos të martohet me Almën. Natën e parë të martesës, 34 vjeçari e dhunon Almën barbarisht dhe kërkoi që ajo të humbiste fëmijën. Mëngjesin e ditës tjetër, nusja e re i drejtohet rajonit të policisë së Fierit për të bëjë një denoncim për bashkëshortin e saj. Alma pendohet për kallëzimin në polici. Pasi Ëngjëllushi i kërkon të falur dhe i premton se nuk do të ushtronte më dhunë ndaj saj, premtim që nuk u mbajt kurrë nga 34 vjeçari, deri ditën që vajza erdhi në jetë, Ëngjëllushi e ka akuzuar Almën se nuk është ai babai. Edhe pas ardhjes në jetë të djalit, Ëngjëllushi vazhdoi të kishte të njëjtën sjellje ndaj nënës së fëmijëve të tij, madje ai ka dhunuar edhe vëllain e Almës, i cili vuan nga problemet të shëndetit mendor. Në vitin 2023, Ëngjëllushi drejtohet dyerve të gjykatës për t'i dhënë fund martesës 10 vjeçare. Gjykata vendosi që kujdestaria e fëmijëve t'i caktohej nënës, ndërsa babai kishte të drejtat e takimit dhe pensionin ushqimor. Vendime këto që nuk u respektuan nga babai i fëmijëve. Për 10 muajsh, Ëngjëllushi nuk ka paguar asnjë detyrim ushqimor
dhe hera e fundit që ka takuar fëmijët ka qenë në janar. Djali i vogël filloi të kishte probleme shëndetësore dhe Alma është kujdesur e vetme për të. E dashur Alma, nga kjo që dëgjuam, o preka prej çunit, sepse çuni është një gjendje shumë të rëndë. Çfarë problemi ka? Nga shëndeti. Ai ka dalë me autizëm. Oh. Dhe bëra vizitën e fundit në Lushje dhe ma nxorri që është shurë me mec. Sa vjeç është djali? 6 vjeç. Por në moshën 6 vjeçare zbuluat që ishte shurë me mec? Jo, e kam zbuluar që në moshën 3 vjeç. Aty filloi ai po pasët e dalte e smundja e çunit, ku kam bërë atë vizitën e fundit të çunit, aty filloi dhunën më shumë ai, më rrifte më shumë. Problemet e djalit? Po. Po? Dhe nuk ishte dakord me këtë që, me këtë problem që kishte çuni. Dhe doktori që i bëri vizitën tha që ky e ka në gjak, sepse ky ka vllan ashtu, ka dhe nipin. Po me këtë lloj problemi. Dhe nuk e priti mirë. Dhe të akuzoj që nuk është djali ti? Dhe thoshte që nuk i ke fëmijët me mua. Bëja dënën, hajde bëja dënën, i thashu. Edhe aty, vërtetoj që janë të tutë. Se me adënën, del që janë tutë. Hajde bëj, nuk erdi. Dhe shur Alma, unë duat të pyes sot gjithë jetën tuaj për të marrë fyer në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe duat ta nis nga momenti se si u njohe ti me Ëngjëllushin, se nga materiali që dëgjova nga kolegu im Cleo Bello, më duk s'ku ishte një martes pa dëshirën e ti. Po. Si e njohur ti me të? Nuk e di se kush ja dha numrin e telefonit tim, edhe ma merr në telefon dhe më thot dua një vajzë të kaloj jetën. Dhe unë ja prej shkurt, nëse do të kalosh jetën me mua, hajde me prindin kërkon shtëpi. Ky tha, unë du të njof njerë, tha, du të shikoj, tha, se je gocë apo jo, du të aprovoj. Thash unë, jo, do pim një kafe, thash unë njemi nga afër të bizetojmë. Ka ndodhur para sa vitesh, para... Ka qenë 2014. Po. Aty pasaj u takuam, erdhi te shtëpia ime, bizetum nga afër i tregova të rhalët që kisha tre vlezër me ana, nga ana mendore smur, mamin pa ashtu. Edhe ky nga kjo përfitoj disi. Që nuk ishe mbështetje... Sepse thoshte ky, kjo është pa mbështetje, pa njëri vlezit e smur, dhe hajde t'ja bëj këshu. Më kupton? Edhe aty mbeta shtatë zane direkt me çupën unë. Por ju pa u fejuar mbeti 7 zëne, apo? Po, po, vetëm parje ishte. As fijes, as martes. Vetëm sa ishim njohur. Sa ishim njohur dhe ti mbeti 7 zëne? Po. Po? Dhe i marrë në telefon dhe i them, hajde se unë bëra testin dhe doli që jam 7 zëne, pres fëmin të emë. Se ky atë dit ku ne bëm parje në iku, unë shef në Saram. Pse? Ndajti 6 muaj atje, sepse ky e kishte lidhjem time për të talur, jo për seriozisht. Po në Sarandë shkoj se kishte lidhje tjetër, apo çfarë? Jo, shkoj se kishte motrën atje, kishte çupën e xhaxhait atje, që e mbanin. Po mirë, ti me zorë nuk do ta merje burrat atë, nëse ai nuk donte, e prishte. Po nuk ma tha, ai më gënjeu, më tha do vej deri në dyqan të marr një pak kollokume, se nuk i kim do tek prindit e mi pa gjendor. Miri, thashun. Dhe kam ndejtur se arroj sa vdesa e dit ka qenë me breshër, me shi. Dhe më gënjeu. Dhe kam pritur me orë të tëra, të vinte. Dhe nuk erdi? Nuk erdi. Pra, ai nuk erdi asë njerë në shpinë të ndë? Jo. Dhe kur kam bërë analizat e fëmijës... Që ta kuptojmë qartë, e dashur Alma, ti u takove me të... Po, dhe mbeta direkt me të shupon. E qartë, ti mbet e 7 zëmë, pra i nuk ishte ardhë një shpinë tënë dhe të kërkon të dorën. Jo. Dhe të gënjeu që do vinë në shtëpi dhe të lanë në gjysëm të rrugës dhe iku. Jo, jo, ishim bashka të ditë. Po, dhe a i dhe iku. Dhe do unise për në shtëpi dhe a i iku. Më gënjeu, tha, do vinë në dyqan të blenjë një gjë dhe do vinë.
Dhe nuk erdhi. Nuk erdhi. Dhe ti shkove në shtëpi. Shkova në shtëpi. Familjes tënde i kishe treguar që po njihesh me një djalë, që dilje me një djalë. Babit jo. Nenën nuk flas dot se nuk është në gjendje. Nuk të kupton. E kuptoj. Ndërkohë s'kishe folur më askënd. Jo, vetëm kur vajta 4 muajshe me çupën bëj grupin e gjakut, që të di çfarë grupi është, kanë dhënë me motrën e madhe përmetit. Më martu më përmet, dhe aty mësove e zbulovi, mësova që isha 7 zanë dhe prisja të shupën, po aty e mori vesh më trajime. Ti në ato 4 muaj nuk e kështë kuptuar që kështë mbetu 7 zanë? Po, po nuk ja shpreja do të prindve, se po t'ja thoshja do më zini në rrugë. Dhe ja, mbajta për brenda, se mbaja me shpresën, se flisja me këte. Komunikoja dhe më gënjen dhe thoshe do vi sot, do vi nesër. Jo jam moment... zënë me baban, jo do bizetoj me baban, jo s'kam ku të fut, s'kam shtëpi. Po, në momenti që ti kishe mbetur 7 zënë, ja the që jam 7 zënë. Po. Dhe i të gënjen dhe që do vi sot, do vi nesër. Po. Dhe vajta 6 muajshe. Vajta 6 muajshe aty e merë vesh babi nga motra dhe më thot ma merë në telefon të vitë mari se ti s'mund të lindësh këto. E merë në telefon dhe i thot, babi do takohemi në filan vend. A, e merë shkojmë, baba juaj në telefon. Po, shkojmë në lushje, takohemi ma tje, ky nuk jep të dhenat e ti, të vërteta policis. Se, baba i vetën polici denonson? Po, dhe i thot tira, emër mbi emër. I marin kartën e identitetit atit, aty zbulon emër mbi emër, e nxjerrin kompjuter ata, dhe policia i thot, nëse nuk do ta marrësh, do hash burg, sepse ajo pret fëmin tënd. Aty pastaj, tha ky, më jep një javë kohë, mendojmë, tha dhe të bizetoj me baban se jam zënë, tha. E dashur Alma, në këtë momente që ti po e kuptoje që ai nuk donte të merrte përnuse. Pra, nuk e pranonte, as jo, shtatë zanin. Jo, ai shtatë zanin nuk pranonte, po këshu për të marrë donde, po thoshte gjende pretekstin, jam zënë me babin, jo s'kam ku të fus. Por kjo i bie që ai nuk të donte? Jo, donte kohë shumë që të t'i lija apsir që të bizetone me baban dhe në këthin në përgjigje. Jo, duhet të bëj një pyetje tjetër, por më dëgjo me vëmendje. Ti e kuptove që ai po nxirrte justifikime që mos të bëhesh kjo martesë. Po, dhe fëmin mos ta lindja. Dhe të bëje abort, që fëmija mos vinte në jetë. Po. Ti kërkoje me ngulm që të martoheshe me të sepse ta detyroi babai apo se ti e doje, se kur një njeri që s'të do dhe nuk e pranon atë martesë, është mirë të japësh fund që në atë moment se sa ta zgjasësh, siç e zgjat e ti që solli në jetë dhe një fëmijë të dytë. Po. Dhe sot jo, unë doja atë, po ai të mande me fjalë, me shpresa. Ti besoje gjithçka që të thoshte? Po, dhe pas një jave vjen ai me baban, me motrën, më marrin. Unë bëj dasëm të madhe. A, ke bërë dasëm të madhe? Po. Po, gjëra isha... ku rregulluan, do të më tregu pak, në momentin që ai erdhi pas një jave me babain e tij, erdhi të kërkoj dorën? Po. Po, bën gjëra zyrtare. Po, po. Me shpenzimet e babaj ti mu bëja dasma, kursa i zbëri dasma, i sop drek, ftoj njështë e vetë. Po, dhe nuk dha i ato, qa ishin ato unaz ato, nuk i dha. Po mirë, okej, nuk është shumë e rëndësishme kjo, ti bëre dasëm, babaj të kishte vajzë që do të nxishte nga shtëpia dhe kërkon dhe të të vishte me velon e bardë, e realizoi këtë gjë dhe ti dole nuse nga shtëpia. Jo, jo me velo, fustanin ma ka bler babaj. Sa i nuk ma bleu. A i nuk ka patur mundësi ekonomike? Nuk donte që të dilja me velo. Nuk kërkonte këtë gjë? Jo. Por, erdi të mori me velo nuse, me fustani që të bleu babaj? Po, dhe unë hyra në muajin e 7, pa ta lindjet pa koshme. A, vajzën e ke sjellë në jetë në muajin e 7? Dhe shtrojmë në spital, atje rri 3 muaj po këta, për mos lindja, se po të lindja të shupën unë. Po? Në muajin e 6, do vdisja unë dhe fëmija. E kuptoj, e kuptoj. Po. Ke pasur probleme në fund të 7 zanis. Dhe, e mirja në telefon, i thosha, nuk kam lek, nuk kam ushqime. Këtu në spital, hajde. Nuk vinte,
Vinde baba im 80 vjeç nga dushku, në firë, silte ushime. Tëra gjërat e fëmijës, babaj, me shpenzimet e atit. Ti ka sjell. Po. Qëndrove gjatë në spital, një muaj, derisa vajza erdhi në jetë. Pastaj linda me operacion. Sa ajo mbante kokën lart, nuk e kthente po. E qartë, po. Dhe atë ditë vend të gëzohesh, që do lindesh fëmia, po më thot mua, mos dalë gjallë ti dhe fëmia, ka sala operacionit. Kështu të tha babaj i fëmijës? Po. Dhe dola, ka sala operacionit. Kisha dy lekë se vinin gra, me probleme, me rrezik dështimi, me tëra. E mi prija 10 bilek. I mblidhja, që di kisha për lindjen e fëmijës, të miraj i bebelini i gjerë. A i mi mori, i prishi. Dhe kur bëra dasmën, më vuri motra me vete shumë lek, një shumë gogja. Pa ka, po. I prishi. Dhe nuk më tregoj. Pastaj, po, si nga spitali, kur dole nga spitali, erdi të mori? Erdi me mori jati ti me nenën. Vjera dhe vjeri. Nenën e ka të smunga na mendore. Edhe vëllan ka dhe këtë smundi që ka djali. Edhe erdhen më morën, vajta në shpion. Vajti qupa një vjeqe, u smur. Prisja ti bënde një diçka për di lindje. Nuk i jo, bëri. Po, mos kalote dit lindja, po për gjatë këti viti që vajza mbushi një vjeq, ju mardhënje si kishit me njëri tjetrin? Keq, vinde dorë, vinde baba im tip të një lek, që ta kisha. A i thoshte ma e mua ose... Ose e më rau. Ose do të ra. Dhe ti të gjitha këto lekja jepje? Në atë kohë kur iku babi, sa iku nga shpia që e përcolla për shpinë e ti në dushk, ky mori një karrige dhe ma hodhi në trup. Pasaj mori një dru. Dhe me gjujtë e ndeta. Dhe valziu trupin. Bëra të rëndësimin. E bërë denoncimin në polici? Si në Libofsh dhe në Fierë. Edhe e thirën këte, a i Libofshës. Edhe i tha, pse vë dorë, tha, qofse se do lere, tha. Ky, tha, më falë këtë rallë, nuk e bëj me. Të kërkoj ty falje? Po, edhe policit i tha, Libofshës, nuk e bëj me. Po e bende, o dhe ta. E bende për dit. Nuk dilja do të në rrugë se më pishni njerëzit, ku i ke këto nëzirat. E të shur Alma. Për mos prish familjen, për mos nden ndaj qu papa, baba, i thosh, ja jam vrar. Po ata nuk e besonin, o dhe ta. Se e dinin që saj që vinda i nga Saranda, nga Maqedonia që punonte, vetëm atere më nëzijesh trupi. Kur ishte ai në shpi, të ardhura nuk silte në shpi. E të shu Alma, ti jetoj vetëm me burrin apo edhe me prindrit e ti? Edhe me prindrit, se kur linda qunin, unë dava. Por me prindrit e ti si ke shkuar, si ke pasu mardhënjet, me bëbajin, me... Shumë mirë, në më ndimonin. Kishte atë nusën e vllajt, asajt në më lejon të them dy fjalë për të publikisht. Po, pa tjetër. Asajt jam i njohës për të rjetën se më kanë dajtë si motor, jo si kunat. Kur së mure ishin fëmijët, a i këthen dhe kurrizin. Kur sa ajo i kisha me temperatur me të fëmijët, a do më qëndron të të koka, si nenë. Në kupton o dhe ta? Të kupto i qartë. Kur vajti që pa tre vjeqe, yri mu shkria në ujnë mu shkri, më falesh o dhe ta. Ishte gati me të vdekur. A i shikon dhe ti bëja për në ngren kur fëmija po vdiste. Së për agon të fare. Kam qënë 8 muaj që shtatë zanë me qunin. Edhe ajo, jam i jos për të rjetës, ajo babori, ajo, sot e ka jetër nga ajo, dhe pa, se sot gjupa ime së dhe ishte gjallë.
Ca i dhështë e s'ka një lëre aty, thështë. E morëm gocën me vrapti doktoresha e fshatit. E vizitoj, tha, du që urgjim, tha, po se qove ta një vdicë që pa, tha. E qoj më dhe ta di e fjerë fal një doktori, që jam i njohës për të rjetën, që e kapin moment, edhe e bëri që ajo të ketë jetë sot. Dhe fal, zotit, vajza gëzon shëndet të mirë sot, është po, shëndoshe mirë. Por, e dashur Alma, ti po rofen dhe po kujton momente te të trishta që ke kaluar me ish partnerin tënd. Më thej që në fillim të martesës, ai më merrte paratë dhe më dhunonte. Po, dhe ku vini njerëz të mi të shtëpia, i thoshte, pse i prure këtu? I pri një kafe dhe përzaj. Mos të flin aty. Edhe kur erdha nga spitali me çupën që u bë mirë, po. Ka një motor në Tiranë, si që të thash, jeton atje me qera, edhe i tha ajo, se këj vazhdimisht më kërcënon të, dhe e sa nëzorëm të qupë nga spitali, tëra, dhe ajo i thoshte, tani e shali qupës të shpëtoj qupa, më shiko të zesh me ta. Aty, u stepaj nuk po bante më lafe, erdhëm në shtëpi, iku pasaj, iku në Sarandë, punonte, unë prisja të mipë të të ardhuraj. Aja si të ardhur. Babaj, i prishte me shokt. Ty s'kam bështetur babaj jot. Po. A i t'kan dimuar me para. I dashur po. Alma, ti të rgove që a i që në fillim s'ka dashur këtë martes. Jo. Babaj jot një farë mënyre e ka detyruar. Edhe ardhje një jetë vajzës nuk e ka dashur, që ditën e partë martesës ka dhunuar, dhe e mendove ti që t'i jepje fundet të largoheshe, kur ai nuk të donte dhe nuk të dhuronte asgjë, nuk të dhuronte as dashuri, asgjë. Por çfarë rrie ti me atë bashkëshort? Pse humbe vite nga jeta jote me një njerëz që nuk të meritonte? Jam larguar atë ta. Kam ikë te shtëpia e babait, pa i vinte. Vinte dhe thoshte ma fal, se nuk do ta bëj më. Më mirte. Sa iknim në shtëpi më rrifte. Se thoshte pse i tregove ti prindërve që unë të rrafa. E ma nëzin dhe trupin me dru, qatë kishte për para, qatë shifte. Dhe ma vjen keshë që ti e ke denoncuar njëherë dhe e ke treshur denoncimin, por policia në të tila raste dhe pse ti e tresh denoncimin a i quhet i mirëqen si denoncim. Je pa isu në njëherë me urdhër mbrojtje, para se të dalë të urdhi mbrojtjes, kur ka qenë çupa 4 vjeçe, këta e vunë re nga syri, se çupa e ngjan atit, dhe nuk më shikon në një sy, dhe ta. Vajza? Po, vetëm në një sy më shikon. Dhe kur i kam bërë vizitën në çupës syri, që e nxorri që ajo nuk shikon, ai më talte, më qeshte. Babaj? Po, i ati çupës. Me këta është talësh me vajzën e vetë? Talësh dhe me qëpën dhe me mua. Vini njërës të ti, vini dhe krushku, a i thoshte, mirë të një diçka në dorë dhe më thoshte mua, bëllë në një sy. Se unë vërtet e kam të shtrem, po unë nga gjendja ekonomike s'kisha mundësi, se unë me i syzët më drejtohet. A i thoshte të një anë ty, thoshte. Të mërshme. Po, dhe nuk më tregoj që a i nuk shikonde në një sy. Unë e vija e rekëshu që shikon të këshu më njëmë, përthoja, e ka vetë si uqë. Pasaj rritë e qupa, vetë e qupa 7 vjeqe, i bim vizitën e syrit prapë, dhe i dhëm syze. Por në atë ko, i thotë ajo, doktoresha e syve, i thotë ullu, thotë bim vizitën ty, thotë. Syve, jo, s'ka masi problem, thoshtë të kë. Pasaj doli që kë, e kishte probleme. E kishte probleme. Dhe vajza e kishte trashëguar nga babai. Po. Dhe aty pastaj ikëm në shtëpi, ky filloj me kërcënimet, me si për herë. Pasaj një natë vjen vllai im i treti, që kam smunga na mendore. Vjen ai shkreti dhe thot, motra ke tash?
Se kur s'kisha ma dërgon dhe babi, kur ishte smur ma dërgon dhe atë. Dërgon dhe blaj. Që të më jip të lek. A i shket i punon të e dhe, dhe si kur e i 5.000 lek, që mirë të do ma jip të mua. E kuptoj. Dhe erdi ta silte i shkreti. Ky sa kishte ardhur nga Saranda. Dhe i gjuan odeta. Gjuan vllajin tënd? Po, sepse a i më kërconon të e mua më shante, gjuan dhe da i tha, mos i gjuj më të rëstime, tha. Se do të bëjt dënonësimin. Shumë mirë i ka thënë. Po, dhe a i gjuajti me grusht, odeta, sa rëj sa vdesë. Atë në atë ko, atë ditë mbeta me qunin unë. Mbeta me qunin unë nuk e dija që ishte. Që isha shtatzane. Por përpare se të kalojmë... Ajto shte ke ditë, unë nuk e dija. Përpare se të kalojmë të fëmija i dytë. E të shur Alma, asë njërë s'ka maritur të kuptoj qartë, sepse në atë karike që je ullur ti, janë ullur dhe shumë nëna të tjera që kanë përjetuar dhunën me vitet të tëra si puna juaj, dhe mua vjen keq, por nuk je vetmja, nën, grua, në këtë vëndin tonë që je dhunuar nga partneri jotë. Dhe, unë duat të të pyes... Paset më pyesesh më falë që për ndërprej për qunin, kur ka qenë qupa 10 vjeqe, nësa erdhëm nga prindrit e mi, në shpinë e burrit, ku jetoja, edhe ky i tha qupës, shko papi tha i thuaj për nusën e vllaj ti. Po? Shko bej, të bej një kafe si e si ta nargon dhe qupën që ajtë më rrif të mua. Mos shikon dhe qupën. Po për qëfar të të dhunon të? Po, unë shkoja me lejën e ti të babaj. Rria tre ditë, si që ka nusja zakon që gjdo tre muaj do shkoj. Jo, kjo është një zakon që s'ka kuptim. Po. Sepse vajza do shkoj të babaj sa herë që ndjen malë. A i thështë e jo, mos shko. Dhe ku shkoja me lejnë e ti, dhe u këthujem nëve. Si që po të thoshja, qupa iku. Iku doli për jashta. Po. Neve jetonim në një dhomë. Vetëm një dhomë në la baba i ti, sepse kuj i bëri shtëpit, po pa djenin ti me, pa lejnë ti me si grua, ja dha tjatit. Jati e bëri këshu për majtë balat e lopës. Dhe kjo nuk më tha mua, unë kam punu shtatë zanë, ngrija kovat me latë, se kjo ishte në Maqedoni, ja i pja punëtorit. Për të ndërtuar ato shpi? Po, rria vetë pa ngrenë që të arrinin, benim shpinë, kishim shpinë tonë. Dhe a i adha pashu tim, e i thash vjerës unë. Po mirë, mami, unë ku isha. Largoj vajzën dhe juve ju dhunoj. Largoj qupën, po qupa nuk shkoj të prindrit, të shpije prindrit. Qupa ndajti aty. E kuptoj? Dritarja ishte e hapur. A i mori thikër në deta. Dhe ma vuri këtu në fytë. Dhe tha, sot a i e vdekur ti, tha. Tha, shumë si jam e vdekur, por qatë qatë kam berë, tha shumë. Pse dedit e babaj, tha, ka i di. Pa më dhe ka i di leje, tha shumë. Kjo nuk është normale. A shkolla me lejën të endë, thash. Po vajza ju pa nga dritare? Qupa e pa nga dritare, atita dhe tha. Qa i bun mami, tha. Edhe sot i kam petur trama, atita. Ta pysësh a e thot, babi e vërë vral mamin me thikë. Kjo është të mërshme dhe a i njëri du t'ishte pasekurave për këtë dhunë që ka ushtruar ndaj teje. E pa qupa, atita, që a i vuri thikën dhe i tha. Qo e thikën, tha? Qa për i bërë mami ta, qa të ka bërë mami? Hapi i derën, a i se mbulli me qelës. Se zdojnë që të vinin prindrit aty, që ta largonin atë kur më dhunon të. Hapi i derën, hyri që pa dhe i tha, qa i bërë mami ta? Ik tha, ti për mu si e më baba, i tha. Ky tha, jo asgje, dhe thikën e vurin mbrapa kur rizit. Po qupa e pa, që te dritarja, dhe i tha. Po prindit e ti si reagonin, prindit e ti si reagonin. Prindit e ti nuk e dinin, pasaj aty përplasën derën ata, prindit, që të më shpëtonin mua. Dhe falë asajt ku natës unë jam gjallë sot. Ajo që të kam bështetur? Po, dhe... sepse e shtyti ajo dhe thikaran tokë dhe shpëtova atit.
Dhe ti nuk e denoncove në polici këtë ngjarje? E denoncova, pa ai vajti një ditë përpara se të veja unë ta denoncoja te polici i Libofshës. Vajti veti pari? Po, dhe i dha një kafe që ai të mos e denonconte. Sepse ai i tha, nëse ndot përsëriti do futesh brenda, i tha. Dhe ky për mos të futur brenda, vajti e kape një ditë përpara, i dha një kafe, pagovi. Edhe i tha nuk do përsëritet me. Po jo, deta, ai vetëm e kishte fjalë. Sepse t'ka dhunuar, vazhdimisht. Po, ai e bënde për ditë. Deta. E dashur Alma, kështu ka qenë për herë, në çdo moment të ditës, po, nuk keni patur një moment jo, të lumtur jo. Për të folur me njëri tjetrin? Jo, jo, deta. Ai nuk i qande hallet me mua. I thoshni njerëzit, qani hallet bashk. Merë atje ku punon. Ku ta marë unë, thoshte. Zdonin më mirë të mrapa. Që ti jetonit bashk, si familje? Jo, nuk donte. Të linte sa herë të nëna dhe baba i vetë dhe vetë largohesh me muaj të tërë, po, për punë. Po. Por jo se kontribonte për familjen dhe përmitjen e fëmijëve. Jo, nuk ipte, deta. Si ku që me prindrin neve bashk, nuk silte lek. Si dhe kur u nda. Këtë ndarje e kërkuat ju apo prindrit e ti? Që u ndave... Jo, e kërkoj prindi sepse ky vetëm nuk punonte, ky... Rinte, flinte gjumë dhe aje pa që ky nuk sip të ardhura për shpi, për fëmin. Edhe i tha do të ndaj. Do ma tërgoshe, dashur Alma, që fa ndodhi më pas, kur ti undave nga vjeri dhe vjera që nuk ishe dikë pran të të mbronte, kur ai të ushtronte dhunën dhe mbi të gjitha, ka qenë ai i pari që ishtë drituar gjukatës për t'i dhënë fund kësaj martese. Po, ju s'da bënit kur këtë gjë? Jo, deta. Shumë gabim. Dhe... Por, më lijo të lutem, Alma, të qetësohemi pak, sepse kuptoj që je ngarkuar edhe ti nga ana psikologjike, në ndjekim pak reklama, ndërkohë dikush nga stafi të na ndihmoi me pak ujë për Almën, rikthehemi vetëm për pak minuta bashk. Jemi rikthyer në studio, dashur miq, dhe vazhdoj të jem me 36-vjeçaren, nënën e dy fëmijëve, Alma Lito, e cila po rrëfen në studion e emisionit Pa Gjurmë, dhunën e ushtruar nga ish bashorti për vite të tëra, dhe mbi të gjitha, ai është larguar, ka marrë divorcin dhe nuk ka pasur kontribut për rritjen e dy fëmijëve. Kjo nën po përballet sot me shumë vështirësi, jo vetëm anë ekonomike, por edhe problemet që ka me shëndetin djali i saj i vogël 6-vjeçar. Alma, unë dua të pyes që në momentin që erdhi në jetë fëmija i dytë, ti nuk patë mundësi për gjatë gjithë tyre viteve martes të flisje me të... Ajo deta nuk rinde në shpi. Ajo dhe një ditë që vinte, fëmijet nuk i afroshin. Se nuk e njinin si baba? Nuk e njinin si baba. E largonin. Por ajo? Pastaj, ajo kur vinte vetëm dhunë ma në sytë atyre. Më rrifte sytë atyre ata aqu, ashu, sa nuk... Nuk e donin me. Pra i, jo vetëm që s'u ka dashur juve, por as fëmijët e vetë nuk i ka dashur. Jo, i thoshja unë hajtë se quni është së murë, do që për vizit, shko qoj e ti se mua, unë jam në punë. Nuk ka ardhë kur për fëmijët a i ditë. Por, çfarë ndodhi? A i unë ju drejtuaj gjukatës dhe kërkoj divorcin, ti jepte fund kësaj martese, pas afro 13 viteve martesë. Para se të dalë këtu të divorci, doja të tregoja për qunin, mbeta me qunin, vajtëm të shikonim qa ishte. Doktoresha i tha që është qun, a i se besonte. Kur këthemi neve, pasi bëm ekon të rato, kur këthemi për shpi, gjatë rrugës në autobus më ka bështyr, surat, sytë njerëzve që kishte në autobus. Por pse? Më ka kërcënu, se thoshte, pse, thoshte. Pse me të dytin. Thashun unë se dia për vete, pe që sot e marrë vesh. Vajtëm në shtëpi, pas ta jo deta. Ka qenë ora 7 darkës, o deta. Binde i shi. Më rau dhe më dzori për jashta, deta shi. Pse ti po si dhe një jetë fëmijën e dytë? Po, kam qenë... Qashë muajshë me qunin dhe ka ndetur në shri për jashtë ashtë të zanë se nuk më linde ty a brenda në dhomë. Thoshtë ti s'ke ma pun këtu. Më ka kapur për flokë, dhe ba. Më ka tregjur zvarë.
o borit shpisa tie. Edhe më ka dhe rik, kur më ka dal për para mi i drutë të trash, të më bine në bark, që ta dështoja qunin, që ta umbja. Më ka dalu ajo nuse e vllajt atit, falë asaj qunim e shgjall. Ka dal për para dhe i ka shtytur dhe i ka dhënë qa bënë. Dhe i prap më ka treq për floku, dita. Dhe më ka hedhur të balat e jongjës. Pse nuk ikje nga i njëri? Kur ti nuk ishe e lumtur, nuk të donte, të dhunonte. Të ktheshe të baba jot, a i po të mbante me para. Nuk ktheshe do dita. A i baba i ty po të mbante me para, a i po të siguron të ushimin. Për çfarë e deshe atë burë? Nuk ktheshe do dita sa ishte 24 orë, 24 orë isha në presion, drurit, të kërsenimit. Mirja policina, a thoshte do vitani. Zonë, a i polici i Libofshës nuk vinde. Unë e prisha shpitë më shpëtonde. Se nuk isha ku dilja, dhe ta sa i mbëllë dhe derën me qelës. Qelësin e mbante, ku të dilja? Ndërkohë për shkoja fotot, kjo është vajza. Po, dhe ta. Kishim dhe foton e ish bashkëshortit. Ëngjëllush, Tora. Po, kjo është dhoma, ku... Keni jetuar. Po. Ndërkohë, Ëngjëllush, Tora, momentalisht nuk ndodhet në Shqipëri. Lëvisa, dherë tani që e në Saran me mandarina, portokale, pun, tani në Maqedoni. Është në Maqedoni në Veriut. Po, shkoni. Sëpse ti më ke vënd dispozicioni numër telefoni, të cilët e pa mundur për të lidhur, se është jashtë teritorit të Shqipëris, ka numër shqiptar, por unë i kam shkruajtur Ëngjëllushit në WhatsApp, uroj dhe shpresoj që ta lexoj këtë mesazh për të dëgjuar zërin e ti, se jam e sigur që nuk në ndjek në të transmitim live, por janë familjarët e ti që janë njoftuar dhe besoj që janë duke në ndjekur. Familjarët po ndjekin, po dhe a i ndjekët dhe ta, por nuk do të përgjigjet se s'ka surra qa do thotë, se është fajtor, o dhe ta. Në momentin që a i shkoj drejt gjukatës dhe kërkoj divorcin ndaj teje, ti e përjetove këtë gjë, se ti nuk dohet të ndajshë. Nuk dohet të ndajshë, dhe ta i bëri ndarjen. Edhe kjo nuk është normale. Që pas ka shkuar a i t'i api fund martesës, që ti t'i esh e qetë me dy fëmijët e tu. Se do shkatoj jetën të... Po duhet t'a bëja una, deta. Po pra, atë hap du t'a bëja... Pas gjitha t'y rra e kërcënimeve. Po e bëri a i. Atë hap du t'a mirë ti e para, por e mori a i. Dhe nuk ishte pse t'a bënde, nuk ishte arsye. Se unë shkova këtu në Tiran për bërë vizitën të qunit, këthejmë për t'ik për në shpi, a i qonë videot me robat e nëzira. Robat e tua i kishte nëzirë për jashta? Po. Dhe qëfar të shkruan? Me video dhe me ze dhe thoshte, ja ku i ke robat, hajde meri. Pas ta i mbëj ze, hithe lekët e tijat punës, do dukesh ja, kam para. E për këto veprime nuk janë normale, a ishte normal bashorti jotë? Pas ta i morin telefon kërcënoj, mos më hajde më këtu, tha. Bili derën, u dytyrova, u drejtova policisë firit. I thashtu këtu janë për jashta me fëmijët, ku tjetoja i së më le. E merë në telefon, sja i Libofshës dhe i firit, dhe i thotë, hape derën të hynë. Aja kështë edhe në qelsin tjatit. Dhe thoshte ka marrë me vete, gënjende. Ka marrë me vete në Maqedoni, thoshte. Pasa erdi jati edhe atë qelsin. Hyrëm atje brenda. A i vjen 12 natës, o deta, me makinë porositur nga Maqedonia. Dhe më re për vdekje. Më qonë komëshia, kishim një komëshia afer, që jam mi njësë, o deta. Më qonë në spital, se i kisha mbaruar. E kisha këte në zira, qara nga fityra, syri qarë. Të mershme, Alma, me këto që përrofenë sot në sudin e emisionit pa i gjurëm, dhe unë nuk e di se si a i njëri nuk ka përfunduar pasekurave me gjitho denoncime që ti ke bërë. Pastaj, bëm vizitën doktori dhe i thotë, pse ke dhunu këshu, pse ke rarë këshu e ke qarë këshu, se kam berun, thoshtaj.
ai më honte të gjitha. Po. Ndërkohë se po shkojmë drejt fundit, e kuptoj që për të rrëfyer jetën tënde të duhen orë të tëra për të qenë një studio televizive, por mirë kuptoj edhe minutazhin të cilën kam dispozicion. Ai shkoi dhe bëri divorcin dhe rrobat i nxori jashtë, ti me dy fëmijë u ktheve te babai? Jo, ndajta aty odet, edhe ai erdhi më rrau keq. Por aktualisht ku jeton? Tani jetoj te babi, kam 2 vjet. Po ndarjen e bëri se thoshte unë nuk e ndjek mbrapa çunin nëpër spitale. Se e mori vesh që i thash unë bëra vizitën çunit dhe ka dalë kështu kështu. Shkolla që kam futur s'është klasë e parë odeta. E kuptoj. Jam i njohës asa mësuse se e bëri që të shkruaj. Mi po nuk bë puna e shkollën odeta. Duhet shkollë me lekë për shenjat. Enkas, për të mësuar... Po, për të shkrujtër. Si vllai ati që bëri shkollë me lekë për këto. Ndërkohë që babai nuk e ndihmon. Por jo. Gjukata vendosi që kujdestarin ta merri ti. Po. Dhe babai të kishte të drejtat e takimit me fëmijët dhe pa dyshim edhe po. Shpenzimet sa i kishte vendosur gjukata për rritjen dhe edukimin, ushimin e tyre. Po. I takon babai fëmijët? E mori kjo e përparimi dhe i tha, nuk e pagu lek, tha. Po, me gjukat ka dalë sa që duhet paguash po? Fëmijët. Ky do të hapi një numër llogari bankare. Po, dhe kjo është e drejtë, që duhet të hapësh një numër llogari po. Ku ai të derdhi shumën e parave çdo muaj. Po, e hapa. E hapa numrin e llogarisë bankare dhe e mori kjo. E përparimi dhe i tha duhet të hedhësh lek. Ky tani kishte dhënë leksa të përparimit. Që taku një dit për para, se të veja unë. Edhe i kishtë thënë që kjo s'më nëzirë fëmijet, ma unë kam paguar. Dhe më merë në telefon kjo e përparimi dhe më thotë, më silë fëmijet, thotë atë gjë nga goja atyri që nuk e dunë fëmijet, fëmijet baban. Tha shumë quni nuk është, tha shumë, nuk ka gojtë përgjigjet. Po që pa po. I qojtë të dy fëmijet unë, a i ka dytë në lokal, priste që të vinim ne. Dhe kjo e mirë në telefon dhe i thot, hajde se erdi me gjithë fëmijët. Vien kjo aty, fillon me të qarë, thot, kjo nuk mi jep fëmijët i takoj. Po ti fëmijët ja, jep jet ti takonte? A i po, kërkonte fëmijët? Po, dhe i thoshja, folë me fëmijët. Por a i nuk fliste? A i thoshte jo, nuk paguaj, në thoshte të hashti, ta e mlezit e tu, ta e prindit e tu. Sa shumë ata kanë kimpin e tyre, kanë lekët e tyre, rrugën e tyre. Nuk... Jo, a i vinte vetë interesore është të takon të fëmijët? Jo, deta. Nuk vinte. Jo, kishte paguar një gocë nga dushku. Kishe dhenë lek dhe kishe thënë filmo fëmijën nga largë. A, deta. Alma, më je dhimësur me gjithë dhe historinë që rëfeve me zidhen e sotme në studion e emisionit pa i gjurëm dhe undua që nga kjo studio ti drejtoesh babajt fëmijëve për ti përcjell një mesazh. Mesazhi ime është të japi ato që i ka caktuar gjukata, ligji, të paguaj muaj për muaj fëmijët. Detyrimin ushqimor. Po, detyrimin ushqimor. Unë nuk po kërkoj për vete, po kërkoj për atë fëmijë se po vuan. Sepse djali ka shumë probleme dhe është një kosto e madhe që ti nuk e përballon dot. Po, a i do shkollë me lekot, e ta është private, unë se përballoj dot. I lutem gjithë shqiptare, po më ndihmu për atë fëmijë. Sa do pak, sa të kenë mundësi. Të pak të të vazhdoja të shkollër, mos mbetet mrapa. Sëpse a i po vua shumë. A i e dita 5 minuta ta lësh brenda, a i nuk rridot. A i do dali. Sa shu e ka autizmi, a shu e ka smundje që nuk a shu do. Dhe të besoj për gjithën këtë që rëfeve në studio. Unë jam dhe pa shpia dhe ta. Se ti ke ardhë në ambient dhe report të vë me djalin dhe me vllajin e sëmur, a i që të ka shoqëruar. Në studio dhe është në pështetja jote më e madhe, uroj të bëhet më e mira dhe ta theme zemër që gjitha këto mesaje që përsole në fund nga studio e emisionit pa gjurëm të dëgjohen dhe ti një nën ka që vuajtur të ndimohesh. Në me lejon të theme dhe një mesaj. Po, pa tjetër. Për gjitha ta gratë që kanë vujtë si unë, që kanë përjetu dhunën si unë, edhe për ato që se kanë përjetu akoma, të ikin sa së shvonë.
Falenderoj, dashur Alma, me mesazhin që e mbyllë emisionin, do jemi bashkë në kontakt dhe unë jam e sigur që Ëngjëllu Shtora, apo në një familjar i ti që e ka ndjekur programin ditën e sotme, do lidhet me redaksin ton. Uroj të bëhet më e mirë. Mirë, kemi ardhur në fund, dashur miq, edhe për mes ditën e sotme. Ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund. Bashkë takohemi nesër live, mos haroni, ora 16, vetëm këtu në ekranin e Report TV. Bashkë mirupafshim.